Ishmbrojtësi kombëtar Kosovari Besnikasi zyrtarisht është emëruar sot trajneri i parë i ekipit Anderlechtit në Belgjik. Klubi i njohur ka njoftuar përmes faqes zyrtare se ka emëruar trajnerin e ri, shqiptarin Besnikasi, ish futbollisti i ekipit Anderlecht, i cili në të kaluarën ka qenë dhe kapiteni i kësaj skuadre. Klubi i cili ka fituar shumë trofe në Belgjik ka shkarkuar sot trajnerin holandez John van der Brum pas humbjes që psojnë dhe ekipit modest të Leuven. Për Besnikasin kjo është një eksperiencë e re. Derim tania i ka qenë dimës trajneri i klubit Anderlecht. 42 vjeçari nga Kosova ka luajtur 6 vite me Anderlecht si futbollist, ndërsa ka qenë pjesë edhe ekipit tjetër belg të Genk. Trajneri nga Gjakova ka marrë përsipër një detyrë të re, e cila i është besuar atij. Anderlecht aktualisht ngjendet në vendin e tretë në renditje dhe ka shumë pak gjasa për të fituar titullin. Shumë shpejt Hasi do dalë në një konferencë për shtyp.